on this day. 17 qershor 1239 është ditëlindja e Eduardit të parë, mbreti anglis që nënshtroi Walesin, sulmoi Skocinë dhe përzuri hebrejt nga vendi. Ai lindi në Londër. 1682 lindi mbreti suedez Charles i 12. Më 17 qershor 1852 lindi Hoxha Hasan Moglica, adetar me përmasa mbarkombëtare dhe dietar i shquar. Pas vendimeve të padrejta të Kongresit të Berlinit për çështjen shqiptare, u punëmbrojtje të lidhjes shqiptare të Prizrenit. 1871 lindi James Weldon Johnson, aktivist amerikan për të drejtat e njeriut që themeloi organizatën NAACP. 1881 ka lindur Tommy Burns, boksier kanadez, kampion i peshave të rënda. 17 qershor 1882 ka lindur Harold Gillies, babai newzelandez i kirurgjisë plastike që eksperimentoi me teknikat e zëvendësimit të lëkurës të ushtarit të plagosur. 1940 lindi George Akerlof, ekonomist amerikan i famshëm për të ashtu quajturin artikull The Market for Lemons, për të cilin mori dhe Nobelin në vitin 2001. 1943 ka lindur muzikanti Barry Manilow, amerikani mori famën me këngën Mandy, I Write the Songs. 17 qershor 1980 ka lindur Venus Williams, tenisi amerikane që konsiderohet ndër më të talentuarat e të gjitha kohërave, mbush sot 42 vjeçe. Sot është edhe ditëlindja e Kendrick Lamar, këngëtar amerikan i hip-hopit, i famshëm për këngën Damn. Sot feston 35 vjetorin e lindjes.